Ndëgjo. Po. As bashkëjetesë, as martesë. Po. Kënaqu në rini sot jeni të ri, as pse më mi qitë gojle veti, ore. Po ti je i Hiq. martuar. Po, një martuar jam, po. Po. Dhe? Edhe unë e kisha propozu, kisha thonë, as mos u martu, Po nuk është As gajle me nëse ka bashkëjetu. dashuri. E vetmja që kjo është me pos dashuri. A jeton, a bashkëjeton, apo je larg me të, knaquni more, knaquni deri në maksimum. Në cilën moshë ju preferon sot të martohen, edhe gjinia femrore edhe mashkullore? Problem është, shumë problem është sot. Pse? Se unë e kom djalin, i kom 24 vite, a më besoni që nuk e di kanë mi thonë, ose çfarë propozimi mi dhonë, për mu martu me dikon. Po në fakt, atë ndëgjon nëse ti edhe propozon dikë? E merr parasysh mendimin tënd kështu? Po e merr parasysh, po është problem e vendos. Se po thot Bobi, na krupi shumë Kosovë bojzat, janë bo ma shumë evropiane se vetë Evropa ka. Po. Po nëse jo në Kosovë, dikë në Francë? Në Francë po. Pse në Francë po? Edhe të huaj. Të Ju, largasoj, ju, largasoj, ju. Po? Ju. Po thëm, a din, është shumë problem edhe për rinin me vendos, ashtu edhe për bojza. Po. Ti Shumë thua është e problem. Kosovës që jeton në Francë. Shumë është problem me vendos. Vërtet Eli, shumë është problem me vendosa. Po. Pse Shumë the është për problem, këto se në ka- Kosovë shumë evropiane? Pse ma the këto? Ta thash se ma ka thonë djali im. Po? Tha Bobi, tha, ma shumë evropiane në Kosovë se vetë këto vojzat që janë, po menoj edhe të Kosovës që janë, jetojnë në Evropë. Shumë problem është me vendosë. Vërtet është shumë problem me vendosë. Interesant. Po vajza ke? Po dy.